Arbër Azemaj prezanton projektin Makina e depozitimit. Unë quam Arbër Azemaj, vim nga qyteti Gjakovës. Kam të përfunduar fakultetin e kontabilitetit dhe financa në biznes në nivelin bachelor. Motivimi më i madh për këtë ide është mbrojtja e natyrës tonë, e cila është në një agjendë jo të mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, Arbër. I ke 3 minuta kohë dhe mund të fillosh tani. Përshëndetje. Sot para jush do të prezantoj idenë time, makinën depozituese. Qëllimi kryesor kësaj është mbledhja e kanaçeve ose shishe të qelçit plastikës që ne i përdorim gjatë tonë kohës. Për mos mi gjujt që shë gjujmë në për momentin, që ajo funksioni kryesor? Ka të ndryshme, ka vetëm për qelç, vetëm për plastik, vetëm për kanaçe, po ka dhe komplet, për trijat. Mënyra se si funksionon është, çdo ambalazh i produktit do të me pas shifrën, barkodin e vetë. Kretë qëllimi i kësaj është për me lexu aparati. Nëse nuk e ka, ose nëse është e ndryjut, në është e dëmtu në kanaçe, nuk e lexon. Ka individuale, si që është përshqit këtu, ka edhe me shumicë, për shemull. Për mu bon kjo punë, do të me bon disa ndryshime në trek. Për shemull, ndryshim, do të më ndryshu qmimi. Më ngrit, për shemull, gjdo produkt, 5 cent, 10 cent, varsisht, ki qmimi që fara ka. Halo, ma shumë, ha? Po. Edhe këtu shetë që të regunë që është e këtyshme. Edhe tani janë përfitimet që ato reciklohen, ti e fiton për që atë këthem të shka dhe mundën më përdor pra. Kas. Edhe më mbrojt qëlimi është më mbrojt edhe natyra, pak a shumë për mes përdorim të kësej maqinë. A me thonë, qysh përdon me i kufizu edhe bërimet që me cilat zhvillon këto produkte dhe ti ke kufizu ka gjithë shumë kohën e prezentimit tënë, i ke pas 3 minuta. Falim dhe që përna respektojnë edhe ne. Unë besoj shumë në ekonomi qarkore, Arbër, edhe besoj shumë një ide në reciklimit. Te prezentimi jëtë nështë ta udasht me pa pak ma shumë detaje. Me dojnë, sa kushtën një pajisi e tilë? Qëka keme bo me qmimin e matë? Që për e njësi pytjen temë atëher me këtë pash me këtë pytje? Me dojnë, po supozojmë që do të afitosh qmimin e matë për 10.000 eurosh. Sa makina tila, sa aparatit tila mund është me i blerë? Po, me këtë qmim, për shemë më konë e rej, ose tri jetë për shemë, tri materialet, është shumë kosto e madhe, për shemë, po shkoj ke, unë është akumar përgjigje për një firme turke, si prodhënë, se kumë kontaktu me 4 firme, po veç ajo për momentin nuk ka këtë përgjigje, një pajisë që si bënd të rijat, kushton 16-22.000 euro. Sa kompani tila i ke kontaktu për me marë oferta? Kumë kontaktu një turke, një hollandese, një gjermane, edhe një omë do këtë të konë. Jo, më qëllim do ashtë ta mështime për sëritë, se do me thonë nëse s'ke mërin me mbledh oferta për i tri kompanive tjera, që është më mërin me nabin neve realisht që me të marë seriosisht? Shumica për të në më kanë këthy përgjigje se më kanë kërku biznesin adin. Pa s'kanë këthy përgjigje, se thasë kanë këthy? Po, jo, atë shko shkruj, unë e kom shkru... Në kërku me sigurit dhona plëtsuse. Dhona plëtsuse, unë e kom shkru vetëm atë në adresë info, atën që është po më informu, po ata ma shumë vlëpshin edhe detoje për përgjigje. Arbër, përgjigje të pytja që e bonës nëse mora përgjigje, sa pa i se tila mund është me i blemë 10.000 euro? Po, me 10.000 euro nëse i blemë për se cilin kështu, për material individual, mund me blemë një. Tash një për me shtinë trekë, si fillim. Që për japë mendimin të amë që fillim, do për mu se ide nuk kalon. Arbër, konkretisht, nëse une kompini Golden Eagle edhe du me e këthy për me recikluja me gjujtë mbeturina. Sa pare i marrone? Qysh me e për maqina? Qysh e kiti fitimin për i qasaj? Qysh mund është me bindë shashen për shemull me rritë qmimin për 5 cent? A kina i strategji rrëtësoj edhe vendosës për këti produkte? Për shemull, tash që kjo kano që bën 40 cent. Të kështu që shemull. E bën 50 cent, tash të se cili umenimi jem është këtë maqinë me vendosë të gjithdo market i madhë. Jo diku ku është në publik, se mundet edhe më dëmtu. Po të është në objekt, për shemëll, në cendra trektarë si i kemë na,
si shumica në çdo vend, mundën më bashkëpunu edhe me qendra tregtare me shtinë çdo qendër, në pro Kosovë, aty fiton se cili ka pak, si thonë. Për shembull, një përqindje, biznesi një përqindje. Konkretisht, po di 5 cent i fiton? Penzojmë që këto bëjmë 50 cent, për 40 dhe 50. 10 mundet me fitu prodhuesi. Qysh i merë parët këtë pytja të udës, apo? Po, ku i ma, mi qëtë automati me njëherë? Po, që ta blin atë në qendë trektarit. Ku ta blin, që ta a i merë 50 cent. Ti nëse nuk e këthen, a i që ato 50 cent kanë mi metë. Po, kërë din në supermarketi sa i ke këthy se ti i depoziton në makineri? Jo, që, ta shi, që kjo aparati këtu, ku të sa depoziton, për gjdo depozitim, shkrua ta një vlerë. E merë një kupon, më nëshme përdorë. Aha. Apo këthen? Okej. Ato e market. Dhe më thonë e përdorëm blerje në aqme. Unë e sa këmë kontaktu me ato firmat, i këmë pytë se qysh mu i bo kupona dhe për donacion. Për shemull, nëse ti i depënën dhe të sopa, ty nuk ta mësh... Për rrasë e fiton shmimin, edhe starti, ku kishe me i vendos? Unë e tashti nësë... Në qëtetem. Se e përmende shumë në përqandra të kare... Nga Gjakova. Si ide është një zakonisht edhe domosdoshme për mu implementu në Kosovë, sepse në shumë vendet të Bashkisë Evropiane ekziston sistemi tjil, por kjo me një shumë dhe me një investim që fare për e parashe, mundet ma tepër si pilot projekt ose si projekt humanitar. Për shumëll, këtë rast ne si kompani, mundemi, për shumëll, ose bashkarisët e që. Përndryshe, është sistem i malë, sepse këtu duhet mërë edhe sistemi, dhe mëndë, ligjit në Kosovë me bo obligative kompanit mund, këtë rrasë si kompani. Me ndru kanocën, kjo kanocë është për Kosovë, përndryshe kanocët që i dërgojmë në disa prej vendeve në Bashkinë Evropionë, konkretisht në Gjermani, janë e kanë të vendozër atë simbolin, dhe për mes saj, konsumatorit i merën, përshemë në Gjermani, 25 cent, dhe momentin që e dërzon kanocën, i këthejen 25%. Dhe mund, shko një farë sistemi i rimbursimit. Pse jo, une kësha pas që apën të jep një shansë. Kalon për mu. Edhe për mu, kalon. Por kalon si ide. Si ide. Se të shtirë për mu i bëndit. Të që topi është jo. Unë nuk pëmenaj që me 10.000 euro këmë mu i do arbrim e bodi qka. Nuk po e shohë, dhe me thonë që ka me mujt me bodi qka. Një maqim po thuk ushtan 16.000 deri 20.000 euro për të trijat. Nëse ti kemë u fërë, nëse kemë pas veç një, nuk kemë ditë cilën me marë. A me marë me gjemë, a me marë me letër, a me marë... Me thonë të thjesht, nëse e shohë... Tu bazonë traktonë ma shumë për shkonë kanacja. Po, nëse e shohë big picture, nëse e shikoj krejt fotografinë e madhe të... kandidatëve cilë kanë ardhë, unë po mendoj, uroj që kemi mirë kuptu, po mendoj që kemi pas kandidatë që ndështa me qatë 10.000 euro, kanë me mujtë me enisë biznesin edhe me një herë me prodhu. Për deri sa ty, me të vërtet, moralisht po të përkrahi shumë. Edhe kisha pas qëfë në qëfarë do mënyrë, ndështa në të ardhëmën, me qenë edhe vetë pjese, e krejtë këto ideje, këti projekti, qështë do. Po në qëtë moment, për ty në 10.000 euro shumë pak, kime mujtë me bo gati kur gjo heq, e për dikon tjetër në këtë rast si ide inovative që dikush mundet me enisë biznesin me punë su dikon. Që që uroj që kime më mirë kuptu arsyem pse nuk kalon. Komplet. Rezultatë, Albert, të falendrojmë shumë që... Falimderit shumë, Albert. ...se gudën idea. Suksese. Kalofshim i. Dhe ashtu. Saj përket vendimi të juris, vendimi ke i drejt, shuma që japi nuk mundet me ndlu idin tem dhe qëllimin tem, sepse kosta gjdo maqinë është shumë e madhe, po prapë se prapë vendimi ke i drejt edhe jam i lumë të që ka marrë pjesë në Golden Idea. Nështë ta vërtet, unë po të regona shumë i butë, po më duke të që nuk është në regullë që krejtë na me votu kundra, kështu që... Kjo është ide fantastike, është diçka që ndodhë në përbot krejt. Unë vishë për mundona me tregu që me 10.000 euro, njejtë si kur aji me traktor. Nuk mundet me bo kur gjë, traktori kushtë në 20.000. Me 10.000 nuk përkrym punë për deri sa një kandidati tjetër, ndoshta që e ka idejnë
e një inovacioni, qofta jo teknologjia, po që që kemi pas kandidatën që ka fitu, për shambull, herën e në ciklin e parë, ajo vishë ka fillu biznes me 10.000 euro. Të thëtë dështë ana, po duhet ka njëherë mu distancu, edhe prej preferencave tona, edhe prej aspektit emocional, sa qështë për me qenë objektiv, edhe mu mundu thjeshtë me i qua ato 10.000 euro dikun ku me të vërtet kanë me enis me një herë punën. Unë nuk po menaj që me një maqinë këmë mujtë me bërë. Unë e mora telefonin për një arsye, edhe shqyrë që mundë me bohullim tim edhe na, dhe me thonë nuk presin veç për i kandidatve që ka në prezentojnë. Po thotë që, dhe më thonë, me një kërkim fare të letë, po thotë që një makinë t'ilë kushtën dikun dërmjet 4.500 dolarve dhe 6.000, 7.000 dolarve, dhe më thonë, një ma shumë se 7.000. Që ta e re më duket, më sta e re? Po e re, re edhe kjo. A e re edhe kjo, okej. Po, me celofan, dhe më thonë, me shtri, edhe për letër, edhe për gjemë, edhe për kanoqa, apo se ta që i kodë veçanë? Ta shaj është përmë. Po debatojmë gjatë. Unë më dukë që nuk ishte pos një rritë mjaftushme, asë lëmëtim mjaftushme, sëse linja e makina njëtë i pranën gjitha. Me rëndësi është barkodi, a i vetë i identifikon që qëfar produkti është, në bosë barkodit që e lëgjanë. Po. Dhe arsye tjetër që tha nuk në kanë këthy përgjigje, zakonisht kompanitë të mdo nuk thejnë përgjigje, fillimisht kërkojnë pytje shtesë, thonë, sa është sasia e... Po. E kanoqe apo ambalajit që hudhët brenda vitit në Kosovë. Kërkojnë shumë dhona për tek pastaj t'japin një informat të cilën... Absolutisht. Janë më dhoni të doja dhe ato dojnë me pa ti sa je serios, nuk dojnë asë një ofertë. Ardhët pa ka shumë të që ato fjallë të mija, dhe më thonë nëse kjo s'ka mëri tre ofertus që kanë me shqit, dhe qka me i bindë, me i këty përgjigje, më ndoj që s'ka qenë në prezentim i denjë, ose i përgat. Okej, iniciativa, mungon një qëtë një Kosovë, por nuk është që në tarnën nuk do t'jetë prezente edhe tek ne. Por me qenë se në këto fazë, ndoshta njëse në kandidatëve tjerë, për mu implementu kja në gjithë Kosovën, do në miliona. Po, sakt. Më thonë është projekt jesë zakonisht i madhë. Me gjithat, prap, njerëzit duhet me uvedisu, nështë ta na ide që me ishti vetë njerëzit. Po. E mas...